Si mund t'i besojmë këtij njeriu, aq më shumë Shtetet Bashkuara të Amerikës, që në 2016, jo vetëm në median kosovare, me bashkëpunëtorin e Vučićit, analist, por edhe në CNN në Shtetet Bashkuara të Amerikës, kur ai akuzoi Donald Trumpin, ku ai i bëri thirrje shqiptarëve, thirrje në mediat që dohet një turp që të votojnë amerikanët dhe kush do tjetër, Donald Trumpin për president, Trumpin për president të Shtetit Bashkuar të Amerikës, pasi do të jetë një fatkeqësi për njerëzimin dhe do të prishen edhe marrëdhëniet Shqipëri-Shtetet Bashkuara të Amerikës.